Keni bërë plane për fundjavën, ja çfarë do të ndodh me motin. Fundjava pritet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Dita ashtu do të ketë mot me alternime kthjellimesh dhe vranësira, të cilat pritet të jenë deri të dendura. Rreshje shiu me intensitet të ulët në veri perëndim dhe pjesërisht në qendër në pjesën e parë të ditës, e më pas rreshje të shiut lokalizohen vetëm në veri perëndim. Dita e diel do të ketë mot kryesisht të vranët me intervale të shkurtra kthjellimi. Rreshje shiu të herpasershme me intensitet të ulët në veri dhe qendër të vendit. Në orët e pasdites rreshjet e shiu do të shtrihen në të gjithë vendin me intensitet mesatar e në veri perëndim, jug perëndim me intensitet deri të lartë. Hera herës rreshje në formën e shtrëngatave dhe stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Në Alpe rreshje bore me intensitet mesatar. Era pritet të jetë nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare deri në 10 metër në sekondë, e cila hera herës ditën e diel përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore fiton shpejtësi deri në 28 metër në sekondë. Valëzimi në detin Adriatik dhe Jon do të jetë i forcës 6 deri në 7 balë.